بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وفقها في الدين يا كريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Vazhdojmë të jemi në temën kur është me kruh të falemi. Këto mbetëm ke pika thëtë dhe është me kruh të falet në filja, o thënë namazet vullnetare, në këto tre kohët që i përmendëm, në më thënë atë koleksionin e parë, Pra ishte lindja e diellit, në kohën, do të thënë, kur lind dielli, në kohën kur dielli është në zenit, dhe në kohën, do të thënë, duke perënduar dielli. Pra, thot, me kru është të falet namazet vullnetare, qofshin bile edhe namazet që janë rawatib. Rawatib u thonë namazet të cilat janë të kohës, sunetet e kohës. Për shembull, i qindia ka 4 syneta, shto? Dreka ka 4 para, 2 pas. Pra edhe këto synete ti falish në kohën kur është me kru, kur është dhe më thënë koha tre kohët që i përmendim, është me kru të hrimen. Është me kru të hrimen, dhe më thonë ndalohet repsisht. Pa marë për asyshtot se mund të ketë sebep, apo shkak për t'i falë ato. Ja një lojqa që u ka ndodhë juve, dhe më thonë, bie fjala, sikur dy reqatët e namazit të abdesit. Ne ndoshta edhe nuk kina dëgjuar se namazi e më falni dy reqatët e abdesit. Abdesit. Dhe më thënë, ndoshta edhe nuk kina dëgjuar ne se abdesi ka namaz. Kur marëm abdes, kemi të drejt t'i falim, apo synet është t'i falim edhe dy reqatë të abdesit. E, nëse është e kohë me kruhit, atëherë nuk kemi të drejt një gjatë të ilë të bëjmë, se është me kruh të hrime. Ose, bie fjala thot, falen të hijetul mesgjit, nderim për xhamin. Këtë ma tepër e këna ndëgju nderimin për xhamin, a namazin për abdesin, gati se shumë pak e praktikojnë njerëzit, gati se hiç nuk praktikohet. Ajo, shumë mirë është, do të vinjë inshallah, se çfarë vlerë ka, por duhet kujdes me pat, që mos jetë në kohën e me kruhit. Në regull, ndërsa se i përket kur i përmendëm dy kohët tjera të mekruhit, nështë ta u kujtohet, dhe më thënë ajo ishte pas namazit të sabahit, edhe pas kuj, pas i që të filloj e djeli, apo pas më falni, pas i që ndis më njëherë. Pas faljes se i qindis. Pra, kur është fjalet e këto të diko, thot, ka disa sqarime. Në një, me kru është të falet në filja, do më thonë vullnetarja, namazi vullnetar, pasi që është agimi ma. Faktikisht agim ku i thonë? Agimi thonë, kur ketë drejt ma të falisht sabaj.
pas sefirit, një 10-15 minuta, 20 minuta, atëherë, a kaloj sefiri, 15 minuta, apo si pas disa dietarëve më një herë, po marë parasysh, po ma sigur, do më thanë, pas fillimi i sabahit fillon, do më thanë, pasi që imsakit kaloj e një 20 minuta, 15 minuta, e a herë thaj o ko, atëherë është me kru, të falena, jashta se, çka? Jashta se, dy synetet e sabahit. Dy synetet e sabahit. Po unë kom qif për shemëll të fali e nde, ndë një synet tjetër. Thot nuk ketë drejt. Synete nuk ketë drejt. Ndërsa, për gjënët tjera, do të tregojmë më në fund. Këtë e bazojmë në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e transmeton Imam Ahmedi dhe Ebu Davudi, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Le të tregoj ai që është prezent, atij që nuk është prezent, se nuk ka namaz pas agimit, do më thënë ma agimi kur hin, jashta se dy rekat, do më thënë djetarët e spjegojnë, se dy rekatët e sabahit. Do më thënë, jashta se kur hin agimi, nuk e të drejt të falish jashta se dy rekatët e sabahit. Kjo. E djetarët hanefit japën së qarime ma gjëra, atë dhe të përmendin, do më thënë, në fund. Se qëfar namazë. Po ashtu në ndy me kru, do më thanë, njeri u qortohet, nuk bën të falish na file pas namazit të i qindis. Shqyqoni që ka themi? Na file, do më thanë, jo fars, jo farsin e i qindis, na file. Edhe pse nuk ka hi koha e me kruhit. Edhe pse nuk ka hi koha e me kruhit. Në më thonë si, sa thyri e zani, edhe falem për shemëll ne namazin, e i qindi se falem, nuk bënd të falish në file tashmë. Edhe këtë spjegim e bëjnë hanefitët. Në më thonë se vetëm për na file në është e fjala. Ndërsa të të tjerët, pa marë parasysh qëfar namazi edhe qoftë për shemëll ndonjë vajgjip, apo ndonjë për shemëll ndonjë kaza, ato e përfshin nuk bënë. A ndërsa të hanefitet, thot vetëm na file nuk bënë. Normal edhe ta ata, është i qindija asaj dite ka përjashtim, edhe të të tjerët. E, pra, ku jemi, thot me kru është të falin në file, në më thanë vullnetare, në mas vullnetar pas farzit të i qindijis. E fali farzin i qindijis, edhe ta shqohëm fali vullnetare, në mas vullnetare. A bën? Nuk bën. Ja, mu si u ka ndodhë juve për shembal, pasi që ndije, pa marë për asisht, do shta juve u ka ndodhë dhe ma vohën, o kolak shomit, e shto, e adhe, pasi që ndije, së më njerë me të ndodhë, pa nuk ketë drejt për shembal të hijet u lëmez gjithë bësh. Nuk ketë drejt, pse? Se Muhammedi sallallahu alaihi sallam, ka ndalu që të falet pas i që ndijës. Hanefitit e spjegojnë se fjala është e vetëm për vullnetare këto. Për vullnetare. Ndërsa për namazet që i ke obligim, për deri se nuk ka hi koha e me kruhit, nuk ka fillu zverdhët djeli, nuk ka fillu që të shkoje për më perendim për shemëll djeli, këtë drejt t'i falish. A ne drekën e asaj dite,
vetëm se e keni qartë, a jo mi qartë, a jo. Në më thonë, pas namazit e i qindis më njëherë, për deri se nuk ka hi koha e me kruhit, këtë drejtë, a në drekën asaj dite, ose ndo një sabah për shembol, ose pa marë për asysh që janë farze, apo që janë vajjibe këtë drejtë. Pse? Hanefitët japën përgjigje, se nuk është fjala, çdo namaz nuk këtë drejtë, po nuk këtë drejtë na file. Këtë spjegim, apën, djetarët hanefitë. Prandaj, janë kategorik djetarët hanefitë, se na file nuk ba. Na file nuk këtë drejtë. Pra, si të hijetul mesgjit, apo, synetin e që në isë për shemë të falesh, apo, merë abdesë, pasi që në je preshën abdesën, merë abdesë, edhe thu, ajë të fali atë namazin e abdesit. Që që dhe sa zartë në veneve, se kur në herë se praktikojnë. A jo të garanton gjenetin. Kusufë. Pa, jo, ja, namazi i abdesit. Ta, për Kusufë? Pa, jo, nuk flasëm në të shemëll për atone, atash. Për këtë. Pra, kjo ishte 9-2, 9-3, thot me kruh, në më thanë, qortohet njeri ju nëse vepran, të bësh na file namaz, në më thanë vullnetare, pas namazit të sabahit. Ja, atë nalë që e patëm, ajo ishte kur, agimi ahini, në më thanë koha e sabahit ahini, nuk e të drejt falish vullnetare jashta se të bësh një jetë për synetin e sabahit. A vullnetare? Jo, se ka hi agimi, kohë e sabahit. E tash, prandaj këto edhe për së dytje e thekson, thot, po ashtu me kruh është të falish na file vullnetare edhe pas namazit farës të sabahit, edhe pse ka ko. Se me konë që, për shembol, linë djeli, atër repsisht ndalohet. Dhe më thënë, është atër repsisht, kështë kategorik. Ndërsa, kjo kuptohet edhe kjo ndalohet, por nuk është bashkë sikur ajo. Nuk është bashkë sikur ajo, po edhe kjo ndalohet, pse? Se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e ndalon një gjithë të tjilë. Pra pas farzit të sabahit, nuk kemi të drejt të falim në file, pa abon të falim nëse ka kohë ndë lindje e djelit. Lindje e djelit ka kohë ndë, nuk lind edhe gjysore. Abon të falim farze, kaza që i kemi? Abon? Bon. Bon. E këto është e sqarimi i hanefive që i thash, ama dole pak jashtë të parës. Dhe dhe sëqarimi, i hanefit vështë e se, kur thot për Ameri A.S. nuk ka namaz pas sabahit dhe nuk ka namaz pas i qindis, do më thonë nuk ka namaz vullnetar. Që do të thot, nëse është fjala për namaz fars, apo për namaz kaza, për kaza, atër thot mundesh, këtë drejtë, për dëri se nuk ka ardhë koha e me kruhit. Në sabah kur fillon koha e me kruhit për farzet apo për vajibet, se për synetet filloj ke më njerë. Sa të falish sabahin, sa të falish i qindin, më njerë fillon për na filet me kruhit, që nuk ban. A për farzet nuk fillon më njerë, kur fillon për farzët, kur do të lindje dielli për sabahin. Për i qindin, kur fillon? Kur fillon, do më thonë, të zverdër dielli, faktikisht fillon ka perëndimi dielli. A një gjysore e dimrit, apo 45 minuta verës. Mendoj se qartë kemi tash. O qartësohet. Në regull. Tash, një lojë thotë si na filja,
është mekru, të falet në këto dy kohet, ndo një namaz, që është si fakt, apo si sebeb i personit. Si, ty bëhësh, dhe më thënë, sebeb që të të obligohet. Për shemë thu, për hirë të Allahut, do të fali une 4, dhe më thënë, reqat na file, nëse Allahut Gjeleshanu hu, ma realizon, për shemë një gjatë. A dhe jo ndodhen kur, ndodhen pas namazit të i qindis. Pas i që e ke falë farzën i qindis. Ndodhen, a bën atër të falish? Nuk bën. Kur dhe të falish, dhe të vënojsh. Normal, më thënë. Dhe të vënojsh, atër është me kru të falish. Me kru është dhe të falish. Pra, me kru është e në filet të falish, thot, pas i qindis dhe pas sabahit, qofshin edhe nëse ti je shkaktar që të obligohen ato. Ti bëhen shkaktar që të obligohen, si namazi i nedrit për shembull. Namazi i nedrit, do më thënë i zotimit, je zotu se unë do të bëjt këtë namaz nëse Allahu Gjeleshanuhu ma realizon diçka. Ose dy reqatet e tavafit. Dhe bën të vafin në kohën e kujt e me kruhit. Pas e zoni qësi përshem. Allahu Akbar, Allahu Akbar, të te bo të vaf e zoni fret. E zoni fret. Si zakonisht, kur nisen e zoni, ndalet të vafi. Të undal, disa nuk ndalen, ngellen një rreth. Edhe op, veç ma, kur qash nuk ka, 2-3 minuta, nuk presen, ma të hepër ato, pasi që paramendo, nuk presen, e në 4 reqat t'i falisht t'i qindis. Po, se po bon, të një bidat. 4 reqat, paramendoni. Me zort se t'i mbrënsh, a ishtë ashto? Me zort mund t'i mbrënsh. Duhet gjutësh paks. Në më dhe në shpejtojsh, po t'a mbrënsh. Paramendoni. E, adhe, qka ndodhi? Të vafin atër e bone. Edhe normal, pas të vafit, qka ka? Namazi, direqate ka, të vafit. E thot, me kru është t'i falim, ato, namazin e të vafit, në kohën, pas i qindijës, për shemë. Kur është, dhe më thonë, me kru. Po qka do të bëjë unë atëherë? Do të vënoj. Do të falë, dhe më thënë, në kohën, kur nuk është, me kru. A dhe kryhet puna. Në regullë. Po ashtu, me kru është, në këto kohë, në këto kohët e me kruhit, të bësh kaza atë që e ke prish prej në filës. Se në këtë rast e kje borç, ama pse e borç kaktar ti borç të të bëhet, në kohën e me kruhit s'ke e drejtë. Se si tham, në më thonë, në basi që ndëje, deri se nuk ka fillu të zverdohet deli, unë kam drejt fali obligimet që i kam, apo kazaja që i kam. Por pse e më bëhë unë e shkaktar, për atë na filen, e kom prish një na file, për shembull, edhe unë du tash obligohem të bëjë, pse e më bëmë e shkaktar, kjo nuk hinë atë, nuk përfshinjet. Në atë se mundësh. E keni parasysha, është qartë. Në regu. Për shembull? Si për shembull, thash e tregova. Për shembull, une tash hina, thash dhe fali une para dreke, për shembull. Një namaz vullneta. Shem, një namaz vullnetar, Allahu Akbar. A dhe e prisha. A qesha, a pa marë prasysh mu prisha abdesi, apo më dodi dishka, e prisha atë namaz. Assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Tash ki namaz mu më bëhët obligim. Në fillim e kisha synet. Nuk ishte obligim. Tash unë e kom obligim. Edhe unë çka bëj? Pres, pasi që ndije ta fali këtë. Më kupta, shembull. Ç'kjo është? Pas namazit, pas farzit të qindis, thëmë, hajtë të fali qatë që e prisha, se e kom obligim. A bon? Nuk bon. Po ne e thamë se kazajat mundësh, apo obligime që i ke mundësh, po, po kjo ka dalim, se kjo është në fillim ka qenë synet, ashto? Të i e ke bos borç vetë, për shembull, vetë e ke bo borç, je bo shkaktar të i që të bohën, dhe më thonë ajo, obligim për te, për ti, edhe kryp, do më dhe pse e ka bazën, faktik ishë si synet, apo po marë prasysh, apo pse ti e bo shkaktar, s'ka lidhje, kryesore djetarë të thonë, do më thonë, me kruh është ta falish në kohët e me kruhit, edhe atë që e ke prish prej na fi, prej na fileve, do më thonë prej namazeve vullnetar. A është në regullë është. Pra, gjithashtu, mirë është të mba mend, apo kjo nuk ka të bëjë, dhe më thënë me medhebin anefi, tash të shohëm edhe disa me kruhe tjera, janë shta këtyne që i përmendëm. Thotë, me kruhe është të falim do një namaz që është e na file, para namazit të akshamit. Pra, kur thyrën namazit akshamit, me kru është falim ne do një na file. Apo, me fjalë tjera, synetet e para akshamit. Apo, diçka tjetër, si që është për shembull të shafitet e falë. E të hanefitet ndalohet një gjë e tillë, edhe është e mekruh. Nuk është vetëm të hanefitet, po të thotë të shumica e dietarëve është. Thash shafitet, thonë ato e falin. Sepse Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith thotë: "Bejne kulli edhanejni salatun illa l-maghrib." Mes çdo dy ezanave ka namaz, jashta se akshami nuk ka namaz. Mes dy ezanave, do më thënë mes ezanit dhe ikametit. Me fjalë tjera, do më thënë më qartë, nuk ka namaz, apo ma gjërësisht, do më thënë, ka namaz në file, pas çdo ezanit, në përjashtim të akshamit. Ma shkurt, ma mejrë, dhe më thënë kështë, ma qartë. Pra, pas çdo ezanit, kemi synet, kemi namaz vullnetar, në përjashtim të akshamit. Ma qartë. E kjo çka nën kuptonë? Kjo e nënkupton edhe atë që e kundërshtojnë disa synetin e i qindejis. Thonë, ose të jacis, edhe të i qindejis, thonë. Ma, thonë, nuk ka namaz synet ratip të i qindejis, apo të jacis. Gjëja se pe Ameri sërë Allah vërësëm nuk ka pa falë. Ja hadithi pe Ameri sërë Allah vërësëm, që edhe në arabisht, dhe më thonë, mund të lezëm, bejnë e kulli e dhane i një salah, midis dy ezanave, do më thonë ezan, qëllimi është midis i qindis, asaj ezanit dhe i kametit, midis i qindis, ezanit dhe i kametit, do më thonë ka namaz, kuptohet na file, në përjashtim të akshamit. Pra hadithi për e mërë sërë Allahu a.s. Nuk e tregon kush e transmeton, por shumica e dietarëve domethënë e mban këtë qendrim. Ojo pini libri tjetër më ka dhënë. Në rregull. Thot
Ne mund të edhe të shqyqem, inshallah, për shembol, ja, ai lutin në tregon në diçka, se ndo një herë e kom tregu, po, të të pestit, po marë prasish, po, e tregon lutin dhe më thonë se i kom tregu ndo një herë tjetër, se të të pestit, dhe më thonë, e transmitojnë këtë hadith. Pra, si të qoftë, ki dhe më thonë, është një argument që mbështetën shumica e dietarë. Shumica e dietarëve, aja do të thotë se me të vërtet ka argument të fort. Në regull, po ashtu, me kruh është të falim, të falena, kur imami e lezon hytben. Faktikisht, ta në fitet është kur imami del për në hytbe. Si del për në hytbe? Të ne, kitë varët, dhe më thëmë, për traditave. Të ne, në afer hytbës është. Në rabi, për shembol, del për në hytbe, asa i thonë, del për e dhomës e vetë, edhe hecën, kalon njerëzit, edhe kar vende, ashtu për shembull, edhe hipën në hitme. Që do të thot, a e pa imamin, se është drejtu për në hitme, ta të ty të në alohët atëherë, të falish synetin, apo na file, faktikisht dhe më thënë na file, të ndalohët, të falish synetin e kujtë, e gjumosë. Kur do të falish, pasi që syneti i gjomas është syneti më ekede, do të falish pas farzit të gjomas, atëherë do të falish. Në rregull. Argumentimi i dietarëve lidhur me këtë se nuk bën të falish namaz vullnetar, apo synetin e gjomas konkretisht, është hadithi për Ameri sallallahu alaihi sallam, të cilin e transmiton gjemaha, të më thënë krejt, në përjashtim të Ibn Majes. Të më thënë përmbledhësit e haditheve, përmbledhësit e haditheve, në përjashtim të Ibn Majes, ku për Ameri sallallahu alaihi sallam thot, idha kulte li sahibeke jaumel gjumati unsut, wal imamu jekhtub, fakat legaut. Nëse ti, ditën e gjuma, i thu shoku tënë, hesht. Ndërsa imami është duke e dhanë hitben, ti atër ke bërë gabim. I ke humbë se vapët, shpërblimin. E paramendoni, dietarët, në më thënë, në këtë ndales, e futin edhe namazin. Ashtë dhe më thënë rëndësi që i apën, edhe namazin na file, kuptohet, dhe më thënë katër reqat të e gjumas, sërjet të gjumas. Pse? Se në ato momente e kena vazhip, dhe më thënë obligim pa tjetër të dëgjojmë imamin se shka du të në thotë. Po ashtu, me kruhe kemi, të falim në file, apo synete, të merëna me synetin, apo me në filet, me namazet vullnetare, kur i kameti thirët, apo bëhët i kameti. Si. A dhe ju e kini të gjuhë, për shembol se, nëse je për shembol në i qëndëj, edhe afer e ke fillu synetin i qëndis, më njëherë do të mundohesh që në dy reqatët të ndërpresesh. Nëse je në drek, edhe nuk jetë i treti për shemën, reqatë, po jetë i para dyshit, edhe atëherë do më thonë do të mundohesh pasi që i kametit bëhet, do të mundohesh që
ta ndërpresësh, po mirë, ishin dreka nuk bën të ndërpritet ndi, nuk e të drejtë. Ka do më thënë hadith të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku thot, idha uqimet i salat, fela salate illa l-mektube. Këtë hadith e transmeton muslimi. Thot, kur bëhet i kameti, kur bëhet i kameti, për në namazin të fillohet namazi i farzit, atër thot, nuk kemi të drejt të falim jashta se atë që është obligim, atë që e kemi obligim. Edhe prandaj, ne pa marë parasysh se është e syneti i fort, pa marë parasysh i drekes, për shembol, apo pa marë parasysh se nuk ka direqat, për shembol, para synet të drekes nuk janë dyreqat, po janë katër, ne që do të bëjmë, do t'i ndërpresim. Në dyreqat, do t'a ndërpresim, edhe do t'i bashkangjitena gjematit, apo imamit do t'i bashkangjitena. Kjo bën përjashtim vetëm me namazin e sabahit. Kur është e fjala për namazin e sabahit, atëherë këtë drejt, edhe pse e shef imamin duke u falë, imam janë lidhë gjemati, ashtu, edhe të i vinë më vonë, edhe e shef thu të hamendja, si pas minutave për shemba, ose e dish për shembull se ai lexon një faqe. Edhe me qenë për shembull ai në recitatin e ditë ke shpresa dhe jo shpresa, po e dish se mund ta mbrenjsh. Se ju të gjithë e dini si është e synet të falim namazin e sabahit, a synetet e sabahit, me çka është synet të falim? Salashkurt. Me inatajnë dhe kullu vallaj. Nuk është synet të falim sa ma gjatë, po sa ma shkurt. Pra, syneti i qinda sabahit falet, sa ma shkurt. Kuran dhe të lezësh, sa ma shkurt. I na atajnë, përshema, rëqatën e parë, rëqatën e ditë. Kullu vëllahi, në shema. Ashtu është e synet. Ndërsa, synetet tjera, dhe më thënë, i dim, dhe më thënë, janë ma tepër të lezësh, ma se vapësht. A këto është ma pak lezësh, të syneti i sabahit, ma se vapësht. Pra, nëse ta hamendja, se adhe e dish, se imami i lezën një faqe, adhe me qenë se është në reqatin e dytë, të i mundësht të mbërënjsh se ma shkur dhe të lezësh, adhe ta hamendja se para bile aqë, dhe më thënë shpresa, jënë të gjata këto, sa që të hamendja se para se lome dhe të mërejsh, kur është e fjala për synetin e sabahit, thot dhe të falish synetin e sabahit, nëse ke shpresa se bile edhe kur, edhe para se lome dhe të mërejsh, imamin. A ndërsa, për na filet, apo për synetet e namazeve tjera si ishte, sa ma shpet do të mundohën shtë të ndërpresësh edhe në dyre qatë, nëse jonë për shemët, katërshe, si namazi i, syneti i drekës për shemët. Po ashtu, më duket se këtë e përmendëm, po do të përmendim për sëri, me kruhë ashte të falena para namazit të bajramit diçka. Para namazit të bajramit të falena qoftë edhe në xhami, para namazit të bajramit. Pra, si, i kina falë sabahin, ju e dini se namazi i bajramit, kur fillon, kur djeli ngritet sa dy shtyza. Në më thonë, 45 minuta pas lindjes sa djelit. Edhe do njënit i mdeket, thot,
Edhe pak hoxha të regon se në filon saatit e falim, filon ora për shemë dhe falim namazin e Bajramit. Edhe ki thot, ajt ti falin një dire qatë namaz. Një dire qatë na file për shemë. Nuk falin. A thu, këshu pa argumente djetarët e kanë thonë një gjotë të tilë? E ndalon një gjotë të tilë? Jo. Ka hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilin e transmeton Ibn Majah me senet Hasan, thot, kanë në nëbiju sallallahu alaihi wasallam, ja, la ju salli qabli l'idi shejba. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk falej para bajramit asgjan, asni namaz nuk falte. Do më thonë, kuptot, he, shqiptarit të sibe, po ne, mbas sabahit atajna, Arabët nuk rinë bas sabahit në gjamin për shemë. Sabahit falet, se bon vakiv falet sabahit herët, mund të kese në dio regjim së tre orë, dio regjis për shemë. Ose, pa dhe të ne, tash kanë fillu të kuptojnë për shemë, se diçka tjetër është namazi i sabahit, diçka tjetër është namazi i bajramit. Deri para një kohë e kanë gjitë, do më thënë, gjëja se është e farës të rejsh atë, regullë të rejsh, a më kuptoni. Por nëse është për shemë lëftohët, edhe mund të marrësh gripin, mund të smuhësh, si që të ndodhën për shemë të gjaminje e pashës, jashtë aje, dimën, bore madhe, edhe ftohësh, apo shi i madhë, edhe ka njerëzit tonë, maherët, atë i në borë, nakëll, a u kujtohet, nakëll, ftofti madhë. Jo, nuk të obligon asë kush. Më dhënë, sabah ja falet, normal nëse janë kushtet maherët, vëllishme, preferohet të rejsh, se sa ma te për të rejsh, në gjamija është ma mejrë. Ama nuk ka të bëjë diçka me namazin e Bajramit. Ajo do dhe ajo qëndrimi itë në atë në gjami. Pra, kur thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka falë asgjë para namazit të Bajramit, ajo do të thotë se pejgamberi alaihi wasallam e ka falë namazin e sabahit, ka shku në shpinë e vetë, edhe kur ka dalë për namaz të Bajramit nuk ka falë kur gjo para namazin. Të Bajramit nuk ka falë asë një namaz vullnetar, apo diçka nuk ka falë. Atë. Thot, fa idha rëgja ila menzilihi salla rëkatejn. E kur kthehej në shtëpi, atër i falë të dyre qate për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot, kështu ka vepruar për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu është me kruh të falim namaz në file, apo vullnetare, kur koha e farzit është e ngusht. Do me thonë, derisa ne të falim synetin, mund në gajlu e farzi. Korse i mundohen ati vem për shemëll vetullat, i nxjerim sëjt. Kur ndodhen kjo ma tepër? Kjo ma tepër ndodhen në i qëndej. Njerëzit për shemëll, thot, ajt i fali edhe synetet i qëndejs. A në fakt, farzin mund të futje në kohën e kuj e me krujt. Apo në kohën e akshamit. Atër dhe më thëmë kur, ka frik, se koha e farzit është e ngusht, atër synetin do t'a lanë. E njëta është edhe me synetin e drekës. Nëse ke frikë se ma unët, edhe nëse je vënu atë shumë, sa që nëse e falën edhe synetin e drekës, ka mundësi që namazi i drekës farz të t'kaluje në qindëj, atër do më thonë, do t'a lanë synetin e drekës, pa marë për asy se synet i drekës është i fort. Pse?
se rreziku është më i madh për farzin. Po ashtu është me kru të falemi që janë i gjatë të tillë, shpesh njerëzit e praktikojnë. Më thënë, ndodhen kjo ma tepër të ne. Kur të mundon, për shembol, ndonja, të mundon gazna të mundojnë. Shembol. A dhe ti, thu, a e ta fali namazin, bërëm me qatë abdes. A i e në zorë. Këtë më thënë probleme. Edhe mundohesh, domethënë ashtu ta kalosh. Edhe kjo është atëherë domethënë me kru. Po çka duhet bëj? Duhet ta prishësh abdesin. Marrësh abdes. Edhe pastaj domethënë lirësh rahat e falë namazin si duhet. Pra me kru është të falena kur na mundon diçka, për shembull gazdat kur na mundon. Kjo është sa i përket kohëve të mekruhit dhe mekruhet kur është mekru të falësh namaz. Inshallah, në mësimin ashim, në mësimin e ardhshëm kemi të bëjmë me temën farzët e namazit, kushtet dhe konditat e namazit. Inshallah, dhe më thonë, kjo është në mësimin ashim. Me pyetje është? Pa, urdhaj. Përmendet parës në lidhje me atë kërë ndërpresësh namazin, a obligohesht t'japish selam, qofse se kryish namazin dherë në fund, a obligohesht t'japish selam? Kur të mundon, kur të mundon, a? Ose e prisha abdesin, ose... Ajo ka mbetën e ep selam. Te i përshemull, kur din, se dha selam, apo se u ktheve njësoj është. Te i përshemull, mund të më japësh selam, më nëse e ke këthej gjoksin prej kibles, ke dalë për namazin. Ani se nuk ke dha selam. Pa, që ashtë ta. Në me tha, nuk është se obligohesh apo të diçka, ka lidhje me atë. Jo, nuk s'ka obligim. Të kërësh abdes, ju edhe u kri punë, pa. Se e përmendë atë apërsh selam. Pa, jo. Jo, ajo ka mbetë. Ajo është ka mbetë, do më thënë. Kje kishtë për... Sa kuptova për sinetin e... Jo, për kret, përgjithsi. Përgjithsi. A për çfarë thotë kur tha para se e bizarta me vakti? A nëse është e tash varet. Jo, për shembull ke marr abdes apo nisi. Nëse valla te ke mbet stën. Kurrësh jam ti shkon në ka si kjo është puna. Njeriu nuk duhet ta sele punën që të vejë deri në kohën e fundit. Pa, ndodhi. Atër, nëse në mëtë vërtet nuk mundon tepër, a në regullë. Ama nëse të mundon tepër, atër... Në vizën ka pakër. Atër është problem. Problem është. Problem është. Po gjokë, bunë? Duhet të apreshish. Ke përgjësi pëse këtë varët për shemë, pëse e ke vënu. A ke qenë vetë faktor, apo... Puna ka ndarës. Po. Kërë përmende këtë fundit, po ashtu është në me kru të falem e kur në munden... Gazna, për shemë. Po, në vëllet fiziologike. Pa. Po zho, mëse në munden që si të nësit, edhe ne, po që pëse prejshim atë namazë, zho, në hinë kazanë namazë. Qatë e kush pajtë ja vetoni a... Jo, azhije. Se në marë ka që azhije, nëse. Nukë kush pajtë për kamerën, në njësit. Atë pëjtë që boni, do më thonë, të mundon te për thota, kohë nuk ki. Nëse shkon të marrë shabdes. Ikan kohë? Po, ikan. Kanon, nëherë atër do të shqyqohat, do më thonë, nëse me dhe vërtet te për, është problem do të vazhdojsh. Të mundon te për. Më thonë, është problem. Tash, a falesh? A çka? E, po, si është e zgjidhja? Zgjidhja është, dhe më thonë të ide prejshish. Ama, nëse e ke vënu vetë faktori e konë, për shumë, që e ke vënu dheri atëherë, kje përgjësi më të madhe për Allah, dhe shumë. Se në Gaza e qonë. E tash, është problem kjo, dhe më thonë, edhe nuk mund të thush nëse të mundan tepër, ashtë sa që edhe mund të të prejshet në masë.
ka disa për shembull që edhe aq mundohet. Edhe ajo është problem është. Po ja, nëse të mundon ajo sallni një 3 sekonda në të largohet, më vapa obligosh të sa më tepër, sa më pak të mundoj, aq më pak më kru. Kur ish namaz, mundon, më para namazi, mundoj dini gjë. Para namazi, diçka tjetër, namaz. Në fakt të punët e namazë, jo se ka dhe një gjohë me abdesin, zhvlerësimin abdesin. Se qëllo, po, no, normal, o thonë, namaz, në namaz, nuk bëndë, o thonë, merësh me diçka që cilë shqetsim në namaz. Po, du t'jeshe që i qetë namaz, me në t'i kjesh atë me përkushtim të falisht namazin. A tu falë nëse ndoshtë? Thot me kruhë është e të falësh, me kruhë të falësh, na më në kohët e rëndom të normal, i uritur, të hahët bukë për a me ndo, a dhe të i, thot, ajtë a falë i namazin herë, e pas të të hamë. Jo. Për e meri sallallahu alaihi sallam, thot një hadith, i dha kuddime, Ella, asha'u, qabla l'isha'i, fa qaddimu l'asha'e ala l'isha'i. Kjo është pakës, në shqiptimin është, më thënë pak problematik, se asha, isha. Asha i thonë darkës, isha i thonë jacis. Vetëm a, i. A në arabisht shkruhet një loj. Me marë të lezojsh, në arabisht, nëse nuk i di shkuptimin, mund të kundër të të thosh. E ke kuptoni, në shkrimi është një loj. Pa, vetëm të harekja është puna. A, me thonë, me avu fethan, e ke thonë dark. Me avu kesrën, ke thonë jaci. A, u kuptoni, asha, isha. Shqip me shkrujt, jo. Shqip me shkrujt, atër, jo. A, më arapisht me shkrujt, është e, du të adish kuptimin. Pra qëka thot për e verisat? Thot nëse bëhet hasër, ofrohet darka, para jacis, ju thot hanja darkën, po pas të e falja jacin. E kjo kur vlen, normal kjo vlen, në më thonë kur i uritur. Atëherë. Ama nëse, ose, u aprishën për shembull punën këtë familjes atë, e ngatron punën. Duhet krejt të të presën të i. Kada, haqi baba të rritë të lejnë për gjamije për shembull. Pa, pa, ndane, pa. Kështë? E gjo, bas, i mësakit, zëpon falisht në file. Pa, njështë të synetë. Po, si ne të cabaj. Po. Ka di një argument? Po, ka argument. Ku bazon? Që e të hadithi. Si shtë hadithi? Po, që të ta lezoj e ki më njerë. No, lezoj. Po. Hadithi ishte dhe më thënë qa që e thamë, se Shqip kërë përkëthin problem është. Më mundam, është problematik. Thot, la salate ba'de subhi, dhe më thënë, nuk ka namaz pas, qëllimi i thonë djetarët subh këto agimit. Agimi kur hinë, dhe më thonë, nuk ka namaz jashtë asë dy rekate. E, agimi kur hinë, agimi hinë pasi mësakit. Kjo do të thotë se, pasi që e ku më falun dy rekate namaz, përshdo, dy rekate të sabahit, i ku më falë ma herët. S'kom të drejtë, të fali, të merën për shemëll me në file. Edhe pse nuk e kumë falë farsin. Ashtu? Edhe pse nuk e kumë falë farsin. Me në file. Jo, një qindi, nëse hinë koha me kruj, a kjetë ndalo me të falisht sënetin e i qindis, e në bashkë me farsin i qindis.
Si kene her? Nëse? Me kruhit, pa. Pa. Për farzin, më thonë 40 minuta para shumë. Me kruhe kje të falish. Nuk bën të falish. Kuptova parës të tave nëse unë të tje vakti me kruhit, zbën të falish sinetin që më të tje farzin. Nëse ka hene për farzin, shtejna të falish sinetin? E tham se na file në kohën e me kruhit, me kruhët falish. Përshejna talonsh? Ma merë talonsh, normal. Më thënë, me kruh është të falim na file, kur themi na file, e do të të synete. Synetet ti falim, me, në kohën e me kruhit, me kruh është. Unë është e pyre, o më të shkjo? Kam në një, hajë, fol, rrëndin të muar, fol. Po? Ishlo më kopi. Po gjë? A dhe paks, po? Kur thave në bas lindjes delit, më thonë, dishtiza dhe ngrije delit. Ku bazon, qka janë atë dishtila, me gjimatën atë dishtila? Shtiza. Për jamere e se më ka thonë, rumhajnë. Në më thonë, djetarët e tregojnë se, tjera herë kanë thonë, sa di o stenë. Më gjallarët për para, për shembol, kure kanë spegu këtë hadithin, kanë thonë, deri sa të ngritët djeli, sa di o stenë. Njësi mocër. Po, ato o stenët, konën e sot për hajvonatën, për hajvonët, që i do një mjekës, në këptarë. E, po si da matish? E, po, ajo do të thote, shtiza, sa është shtiza? Qka që përshim? Një oste. Po, një oste, kësa e sa. Edhe një oste, tjetër, dhe më thonë, dy oste, në kure shi qonë kësho, dhe më thonë, bëj jo ngrojnë, o ngritë naltë. A më folet do që për horizont, ku arra që tisë, ku s'ka malë. Ku s'ka malë, normal. Ku ka malë, atë e problemë, atër, ku ka malë, qka? O, thënë, jo, normal në delë. Matët me majë në malë. Pa. Nese, në më thënë, të ngritet, djelet ngritet, apo të kaluje, dhe thona, 40 minuta, ma sigur. Pa, një 40 minuta. Si në majë, si në rovë, shë rizont e rizont të. Në regull, ki thot, nëse nuk e shef. Po, nëse nuk e shef, luti e ka fjallën do dhe të, se nuk e shef të djeli. Se disi matët, mali ma i nalë pjegje matët ku shefët horizontit. Mere ka luti. Kur përëndar o gjë djeli në basë mali, nuk në komunera këshami. Ka vakat akshami në disa të gjimës ka, me pas një valë 4 metre në. Më bënë halon, gjë. Po, fol. Sa ka të boja jo se në qofë se në kotë me kruhit, i e për i qindin. Po? Edhe e falisht i qindin, po i e në kotë me kruhit. Masë ndaj, prap, basi që kalon, ku e me kruhit edhe njerë da falisht atë i qindin. A jo, kur s'kalon mund? Ke hin në akshon, da falisht edhe njerë. Jo, e zba. E ke kryo obligimin. Se për jamë kisht hadith. Êshtë problema i namaz që e ke bo, se e dikush hadith... mund e është problema i në kotë me kruhit. Po. Se di se e ke pastruat burgjit. Po. Po, da bësh edhe jo, njërë. Jo, hadith ka. Hadith ka të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot, mos u bani, si kur, në më thënë, disa që e lanë namazin, e i qindis vonë, edhe pastaj, në më thënë, i falin, e pak e madhrujnë Allahum zëleshan, u, ajo është e namaz i munafikve. Por, ka një argument tjetër ku thot, ai person i cili e ka fillu i qindin dhe një reqat në fund, e përmendëm atë hadithin, javën e kalum, dhe dhe një reqat i ka hyjë në aksho, e u kujdohet, ai fekat e dërëkhel asra, ai e ka mëri i thot i qindin. E për këti hadithit, për e mërë e sërë allasërëm, në nënkuptohet se ai më nuk e ka obligim, apo nuk preferohet që ai të që se në një kohë tjetër të falë. Pra, ai ka përgjësi, pse e ka vënu, por duhet të falje në atë kohë. Moment, kështë do vëllë. Që ma qatë. Në njerë ishte bashkë kështë më është në këtë drejtim të fikut. Pa, nëjse për marë për asysh, ama hadithi, hadithi për jamere sam, ju e patë. Ai që një reqatë para e ka falë, para e zanit, për shembol, para kohës, para se me hinë, a dhe pastaj për shembull ja kapën. Ajo kohë tjetër ja kapën këtë. Thot, fakat e drekel asr, për i qindin ishte bashkë hadithi, ai thot e kam mërë i qindin.
Vreau să-l ripuit, e bun, așa. Urdane, pa. Nu ce-o se namazi dregă să aș vănu. Pa. Pa ce limba aș vănu. Pa. Edhe ke frikë se në që si i fari sënete, do t'i ke farzi i dregës. Në basi, duhet pe mai preferushme është të falet njerë farzi. Pa. A ke drejtë sënete t'i fari pas farzit? Nuk o mai. Nëse existon toleranca dhe një sot t'ire... është problem, është. Problem, është. Qasë në ka të zhërë, edhe me... Se... Pakës... O gjo, asë bërë qësot bazuarë... Pejgamberi ka thonë, nëse se ne mbrish sinetin, lidhesh, duhet lidhesh farzin me imam drekës, e më mrapa sinetin. Dietarët, që thonë, shigjoni, ato i kanë analizu ma mejsh. Dhe më thonë, krejt argumentet i analizu, thotë, nëse e falish, farzin atëherë, dhe më thonë, bije syneti. O, s'ka hinë kohë qindes halohë? Ani se nuk ka hinë kohë qindes. Bije për bije. Bije syneti. Për nëse falish, misat për e qindaj o zhë? Misat për e qindaj nëse falish. Buhari ka komen për medhebin anefi, Muhammed Islam ka një hadith, ka ardhë dikush ka koni imam, e në Muhammed Islam ven vonë. Ene e lem synetin falen farzit. Në mbas farzit, drekët e falen synetin pa, e drekës. Në përket... Kjo është e përrejt, ajo, ta mo. Me imam kur është fjala, me imam dhe thaj kur është. Ama e tash qëllimisht e kalon. Më kupton? E kalon dhe më thonë se ka frikë se po i hinë. A e shte për shemë mundet të hije, faktikisht kur e falen, mund të hije ajo namazi i drekës në kohën tjetër. Edhe tash bënë një punë, a nëse je i sigurt, ka ako, atër mund të falje, nëse je i sigurt i jenë, dhe ka ako, ama njeri u kur është i sigurt, atër nuk e bënë, në basë, se shullo, problemë është, syneti i drekës është para faljët, atër është syneti mu e këde, para është. Synetë mu e këne. Në basë, jënë dy reqat tjerë. Më kuptoni. Por, pse jënë shumë mu e këne, prandaj tjetarët kanë thonë, nëse me imam të kaloj, me imam të kaloj, jo të i të lonsh, me imam të ka kalu, atër i falen në basë. Jo, mërëta, a nuk mundit për shumë në dimona me... Pa. Pra... Përgjigje ishte? Përgjigje, dhe më thonë, nëse ka ko, mund t'i falesh. Pa, mund t'i falesh, ama jo se preferohet në atë mënyrë t'a bësh. A më kupta? Dhe më thanë se syneti, i katër synetet e kanë atë vaktin për para e kanë. E kuptani ku e kom qëllimin, dhe më thanë, mos e arsjetojmë diçka që për Ameri sënë Allahu A.S. me ka thanë, para të bëhet, ne t'a bëjmë në basë me një arsjet për logikshme. Se, për shumë se, mund të mbrej, mund mos me mbrej, am kuptoni, edhe ta është pas ka vakët, a i ta fali. Am kuptoni, e matesh me i rëpunët, e matesh, pa, a keko, ta fali.